Presidenti i Këshillit Evropian Antonio Costa në kuadër të vizitës së tij në Kosovë është pritur në takim nga kryeministri në detyrë i Kosovës, Albin Kurti. Costa po qëndron në Kosovë në kuadër të turneut të tij në vendet e Ballkanit Perëndimor. Të mërkurën Costa ka takuar edhe ushtruesen e detyrës së presidentës së vendit, Albulena Haxhiu, ndërsa pasdite do të takohet edhe me liderët e partive të tjera politike në vend. Ndryshe, Costa të martën vizitoi Shqipërinë, ndërsa paraprakisht ka vizituar edhe Bosnjë-Hercegovinën dhe Maqedoninë e Veriut. Ushtruesja e detyrës së shefës së zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Eva Palatova, ka mirëpritur vizitën e presidentit të Këshillit Evropian Antonio Costa në Prishtinë. Mundësia e zgjerimit të BE-s është reale. Kosova ka nevojë për institucione plotësisht funksionale sa më shpejt jetë e mundur, ka deklaruar Palatova. Ajo ka theksuar se procesi i zgjerimit të Bashkimit Evropian mbetet një mundësi konkrete për vendet e rajonit, ndërsa ka nënvizuar rëndësinë e funksionalizimit të plotë të institucioneve të Kosovës në kuadër të avancimit të agjendës evropiane. Kryetari i Prishtinës, Përparim Rama, ka thënë se nëse qeveria e Kosovës zhbllokon fondet e Bankës për Rindërtim dhe Zhvillim për ndërtimin e unazës së kryeqytetit, atëherë nuk do të ketë tarifa për veturat që hyjnë në Prishtinë. Rama ka thënë se vendosja e tarifave është ide në diskutim dhe nuk ka vendim, duke shtuar se Prishtina ka nevojë urgjente për investime të mëdha infrastrukturore, veçanërisht për ndërtimin e unazës së kryeqytetit. Sipas tij, një projekt që do të zvoglonte kolonat, do të lehtësonte qarkullimin, do të reduktonte ndotjen dhe do të përmirësonte cilësinë e jetës për të gjithë. Ai ka sqaruar se propozimi është që tarifa të jetë 1 ose 2 euro për automjetet që nuk janë të regjistruara në komunën e Prishtinës, ndërsa deri në 10 euro për kamionët e mëdhenj që hyjnë në qendër të kryeqytetit. Prokuroria themelore në Mitrovic ka hapur rast dhe ka intervistuar pronarin e lokalit në Skënderaj, ku me 14 maj kishte ndodhur një incident në të cilin ishte përfshirë kryetari i kësaj komune, Sami Lushtaku, dhe kryetari i degës së LVV-s, Hysni Mehani. Të e ka konfirmuar për TV1.info zëdhënësi i prokurorisë themelore në Mitrovic, Valon Preteni. Mund ta konfirmojmë se ndaj pronarit të lokalit ku ka ndodhur rasti është iniciuar rast për vepër penale, manipulim me prova. Është intervistuar dhe është liruar në procedurë të rregullt, ka deklaruar Preteni. Mehani kishte akuzuar Lushtakun për sulm fizik, të cilën kryetari i Skënderajt e kishte mohuar. Pas rastit, Lushtaku dhe 2 persona të tjerë ishin intervistuar nga prokuroria si të dyshuar, ndërsa Mehani kishte pranuar trajtim mjekësor. Aeroporti ndërkombëtar i Kuvajtit u godit sot nga dronet iranian duke shkaktuar dëme dhe lëndime, sipas një deklarate të Ministrisë së Mbrojtjes, duke bërë që autoritetet të pezullojnë dhe devijojnë fluturimet deri në njoftimin e mëtejshëm, transmeton Anadolu. Dronët armiqësor goditën terminalin kryesor të pasagerëve të aeroportit, duke rezultuar në dëme të konsiderueshme në ndërtesë dhe duke plagosur një numër njerëzish, të cilët morën trajtim mjekësor, tha në një deklaratë zëdhënësi i Ministrisë së Mbrojtjes, Saud Abdulaziz Al Otaibi. Korpusi i Gardës Revolucionare Islamike të Iranit tha sot se sulmet që synonin bazat amerikane në Kuvajt u nisën pas një sulmi amerikan në ishullin Qeshm në jug të Iranit.